kryetare, të nderuar zonja dhe zotrin deputet, të nderuar antarë të kabinetit qeveritar, Kushtetuta Republikës së Shqipërisë ka njohur një rol thelbësor institucionit të avokatit popullit, duke e bërë atë ruajtësin, kontrolluesin, garantin dhe promovuesin e të drejtave të njeriut në vënd, me kompetenca vertikale dhe horizontale për të përmbushur pikërisht këtë qëllim të rëndësishëm kushtetues, për mirësimin e vazhdueshëm të cilësisë të gëzimit të drejtave të njeriut në vend. Për këtë arsye, jam nderuar të paraqes përpara këtij kuvendi raportin për gjendjen e të drejtave të njeriut për vitin 2023. Ky raport dëshmon punën dhe dedikimin e shumë individëve dhe institucioneve për përmbushjen e mandatit tonë kushtetues. Në vlerësimin tim, vit pas viti, adresimi që bën avokati popullit në këtë foltore të rëndësishme, ka shërbyer si një moment për të reflektuar mbi progresin e të drejtave të njeriut dhe për të evidentuar sfidat që ende na presin përpara. Por sot këtu nuk jam thjesht dhe vetëm për të bërë një adresim formal dhe zyrtar. Ndonë se raporti vjetor i avokatit të popullit është një material voluminoz, me analiza dhe të dhëna të shumta, ai duhet lexuar patjetër si një tërësi historisht njerëzore, që lidhet me të drejtat dhe liritë e tyre dhe nga ana tjetër është edhe gjurma e rrugëtimit ton si shtet për një shoqëri të drejtë dhe më të barabartë. Për te shifrave të punës një vjeçare, duhet të marrim kohë për të dëgjuar historitë që qëndrojnë pas tyre. Këto histori pra nuk janë thjesht statistika, por shpeshherë janë zërat atyre që kanë përjetuar pengesa në jetë, në jetën e tyre të përditshme. Ndaj, rekomandimet e avokatit të popullit duhet të trajtohen jo vetëm si dokumenta zyrtar, por si dëshmi të çdo kujt që ka nevojë për më shumë mbrojtje dhe më shumë drejtësi sociale. Ndjekja e këtyre rekomandimeve me përgjegjshmëri është treguesi se sa një shoqëri është e aftë për të ndërtuar një të ardhme të drejtë për të gjithë qytetarët e saj. Ndërkohë, sfidat nuk kanë munguar. Institucioni prej dy vitesh përballet ndër të tjera edhe me sfidën e zgjedhjes së një avokati të ri të popullit, i cili të çojë përpara institucionin me mandat të plotë. Ndërkohë, siç tregohet nga statistikat, pjesë e raportit vjetor, por edhe të dërguar veçmas për secilin prej jush ditën e djeshme me postë elektronike, puna ka vazhduar me përkushtim dhe pa ndërprerje, çka është tregues se institucioni ynë është i fortë dhe i qëndrueshëm. Këtë vit po ashtu u bë mundur edhe emërimi i të tërë komisionerëve të avokatit të popullit, çka zgjidhi edhe problemin e vakancës së gjatë të komisionerit në seksionin administratës. Në vitin 2023, institucioni ka trajtuar gjithsej 7.056 raste dhe kërkesa, me një rritje prej 792 raste më shumë se në vitin 2022. 5.722 raste janë trajtuar në formën e këshillimeve, orientimeve, duke u ofruar qytetarëve udhëzime të qarta mbi rrugët ligjore që duhet të ndjekin për trajtimin e rasteve të tyre. Kjo shifër e lartë thekson rolin tonë të rëndësishëm në edukimin ligjor dhe orientimin e qytetarëve drejt zgjidhjeve të drejta. Gjatë vitit kemi adresuar 266 rekomandime dhe kemi zgjidhur pa pasur nevojën e rekomandimit 572 raste. Ndërkohë kemi rritur edhe efikasitetin e trajtimit më të shpejt të ankesave, duke vendosur objektiva gjithnjë më të qartë e duke i matur ato në mënyrë rigoroze. Përpjekjet e avokatit të popullit do të vijojnë për të luftuar sa më fort paradoksin e përhershëm, ku deklaratat e lartësimit të drejtave të njeriu dhe realiteti i vështirë jetës së përditshme janë dy anë të një monede që rrallëherë përputhen. Në rrugën drejt antarësimit në familjen evropiane, respektimi dhe promovimi të drejtave të njeriut përfaqësojnë një pjesë të pandarë të procesit integrues për Shqipërinë. Si një vend i cili është duke përjetuar një fazë të rëndësishme të zhvillimit, Shqipëria ka bërë përparime të konsiderueshme në fushat të drejtave të njeriut, por ka ende sfida dhe detyra për të përmbushur dhe për të arritur standardet e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Gjej rastin të sjell në vëmendje se në vitin 2023, Bashkimi Evropian paraqiti raportin e vlerësimit të thelluar për institucionin e avokatit të popullit, nga ku rezultoi se institucioni përmbush plotësisht standardet e Bashkimit Evropian, ndërsa nevojat për përmirësim të vazhdueshëm lidhen me zgjerimin e mandatit të institucionit edhe në sektorin privat, në kuadër të konceptit të ri të drejtave të njeriut si një nocion holistik
që shtrihet gjithnjë më shumë në çdo aspekt të jetës dhe jo vetëm në të drejtat politike dhe civile. Gjithnjë më tepër theksi po vihet tek të drejtat sociale ekonomike dhe përjedhoi ka nevojë dhe për shtrirjen e mandatit të institucionit ton në sektorin privat. Po evidentoi dhe disa problematika të tjera shumë përmbledhtas në përputhje me kohën që kemi për të raportuar, por të cilat në mënyrë të zgjeruar do t'i gjeni në raportin e paraqitur dhe që e keni sigurisht një kopje. Në vitin 2023, Komiteti për Parandalimin e Torturës, CPT, paraqiti raportin për Shqipërinë. Raporti ishte në linjë me gjetjet e mëhershme të avokatit të popullit, por me rëndësi vlerësoi të theksoi problemin e numrit teje të lartë të paraburgosurve në popullaton e burgjeve në Shqipëri. Ne kemi mesatarisht në vitin e kaluar 60% të popullatës së burgjeve të paraburgosur, çka është në mënyrën më absolute një nga shifrat më të larta të cilido vend të Këshillit të Evropës. Mesatarja evropiane është 25 dhe praktikat më të mira kanë 10% të popullatës së burgjeve të paraburgosur. Mund ta kuptoni dhe vetë se kjo çështje është një problem shumë i madh, i cili në këndvështrimin e avokatit të popullit lidhet thelbësisht me kuptimin e parimit të prezumimit të pafajësisë, por edhe me faktin se ka një kosto financiare shumë të madhe mbajtja e personave në paraburgim. Dhe për këtë ka nevojë që të ketë ndryshime strukturore për të ndryshuar qasjen e zbatimit të politikës penale në vendin tonë. Masat me arrest në burg duhet të jenë masa e fundit e përdorur dhe atëherë kur asnjë mas tjetër nuk është e përshtatshme. Së dyti është mungesa e një institucioni forensik në vend për të trajtuar personat që kanë nevojë për mjekim të detyruar apo që kanë kryer një vepër penale në kushtet e papërgjeshmërisë. Ky është në vlerësimin tonë dështimi më flagrant i të drejtave të njeriut në vend dhe përmirësimet në këtë fushë ndër vite kanë qenë minimale, pavarësisht edhe disa vendimeve të gjykatës europiane të drejtave të njeriut kundër Shqipërisë për këtë çështje. Ky institucion në këtë moment ka mbi popullim absolut, me hapësira jetësore që janë në kushtet e shkeljes e parashikuar nga neni 3 i Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Avokati popullit vlerëson se është e pajustifikuar vonesa ndër vite që këta personat të trajtohen me kujdesin e duhur shëndetësor nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në përputhje me ligjin për shëndetin mendor, edhe ka mbi 10 vite, 12 vite që ky ligj është miratuar dhe ende nuk zbatohet dhe nuk është ndërtuar institucioni i posaçëm forensik nga ana e Ministrisë përkatëse dhe ata vijojnë të mbeten në sistemin penitenciar ku trajtimi i tyre gjithnjë do të jetë në kushtet e shkeljes së neni 3 të konventës. Moshimi i shoqërisë dhe masat e marra për adresimin e kësaj çështje kanë qenë gjithashtu në vëmendjen e avokatit të popullit. Ne vlerësojmë se kapacitetet e institucioneve rezidenciale të progresit social për të moshuarit janë shumë të ulta dhe të pamjaftueshme për të adresuar problematikën e moshimit të shoqërisë. Numri aktual i të moshuarve në 6 institucionet rezidenciale të progresit social për të moshuarit është 329 dhe me kapacitetet të ndara në vëndet të ndryshme, në Tiran ka 27, në Shkodër 65, në Kavaj 61, në Fier 53, në Gjirokastër 57, në Poliçan 26. Por, e rëndësishme është që gjatë gjithë vitit 2023, ka pasur 103 kërkesa të reja, që ka do të thotë kërkesa për 1/3 e kapaciteteve të gjithë sistemit që ne kemi për përkujdesjen rezidenciale të personave të moshuar. Vetëm 89 kërkesa janë adresuar, pra ka pasur mundësi për t'i futur këta persona brenda sistemit, por është e shumë e rëndësishme besoj që ka nevojë urgjente për shtimin e kapaciteteve në mënyrë që ne të mos harrojmë pikërisht për këtë pjesë të shoqërisë që janë personat e moshës së tretë. Përkujdesja sociale gjithashtu ka marrë vëmendjen dhe energjitë tona gjatë këtyre viteve. Ne kemi advokuar në mënyrë të vazhdueshme në lidhje me nevojën për të mirënatuar minimumin etik në vend. Raporti hartuar prenesh, është raporti dytë në radhë, është i vitit 2019, nuk është adresuar dhe nuk kemi marrë përgjigje nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, madje edhe në kuvend raporti nuk u diskutua asnjëherë në mënyrë të posaçme, por u trajtua nëpërmjet dërgimit të kopjes së raportit të gjithë deputetëve të kuvendit në kohën që ai u paraqit. Ne
Në atë kohë, bazuar në analizën e dedikuar që ne kemi bërë në atë kohë, vlera e minimumit etik në vitin 2019 ka qenë parafërsisht 17.875 lekë për person, dhe vlera e minimumit etik, nëse vetëm do të trajtonim indeksimin e çmimeve sipas indeksimeve zyrtare apo raportit të rritjes së çmimeve të përcaktuar nga Instati, në vitin 2024 do të duhet të ishte 21.039 lekë për person. Ndërkohë, kemi ndjekur edhe curinë e vlerës së ndihmës ekonomike, edhe indeksimin e pensioneve, të cilat mbeten ende në një vlerë të ulët, ndonëse viti 2023 ka pasur vlerën më të lartë të indeksimit në ndër vite, ka qënë 8.6% indeksimi në krahasim me mesatarët e viteve të tjera që kanë qënë midis 2.8-2.7 ndër vitet e më parshme. Pensioni social është sot ende në një masë të ullët, në masën 9.327 lekë. Pensioni social është ai pension ku personat nuk kanë masën e kontributeve dhe arrin të marrin këtë pension minimal vetëm pasi mbushin moshën për katëse. Së pesti, një nga angazhimet shumë të rëndësishme të avokatit të popullit për periudhën raportuese ka qenë dhe procesi për zgjedhje së kandidatëve për antar të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ky proces është rëndësishëm për sistemin e drejtësisë, ka pasur sfida dhe problematikat e veta në të gjitha fazat e zhvillimit të tij. Vlerësimi i kritereve të integritetit për shkak të rëndësisë së tij ishte dhe më sfiduesi. Fatkeqësisht në ligj ka një parashikim i cili nuk është në përputhje me ligjin për dekriminalizimin, kompetencat e institucioneve që bëjnë këtë vlerësim, qoftë Këshillimeve në Drejtësi, qoftë Avokati i Popullit, nuk janë në të njëjtën linjë me kompetencat e prokurorisë së përgjithshme sipas ligjit për dekriminalizimin. Dhe në këto kushte prokuroria e përgjithshme nuk kryen këtë proces, por u thot komisioneve të përkohshme ta kryejnë ata vlerësimin dhe hartimin e të gjithë raportit për dekriminalizimin për këta persona, ndërkohë që ligji 115, pa ligji funksional me të cilin ne si komisione funksionojmë, është i qartë që dokumentacioni duhet të dërgohet drejt për së drejti në prokurorinë e përgjithshme. Prandaj ka nevojë që puna të vendoset mbi baza të qarta, të harmonizuar dhe të bëhen ndryshimet përkatëse në ligj, pasi është e qartë se këto komisione nuk kanë kapacitetet e duhura dhe kuptimin e duhur të ligjit për ta bërë atë siç e bën prokuroria e përgjithshme dhe ata kanë nevojë për shtim të kapaciteteve sigurisht. Për shkak të rëndësisë që kishte ky verifikim, në kuadër të vlerësimit të integritetit të kandidatëve, Komisioni i Pavarur vlerësoi të realizoi gjithsesi vetë këtë proces, pavarësisht se u desh një kohë shumë e gjatë për ta bërë atë, dhe duke çuar edhe në problematika që nuk kanë qenë të vogla në fakt, edhe me kërkesa të shumta edhe nga ana e publikut, sepse ky proces po zgjaste kaq shumë, por ne vendosëm të bindur që më mirë të bënim një proces të vërtet dhe meritor dhe të drejtë, se sa të mos e bënim procesin dhe më pas të dilnim problematika me kandidatët. Duhet të theksojmë gjithashtu që procesi pati dhe ankimime pranë gjykatës administrative të apelit nga disa kandidatë dhe në asnjë rast procesi nuk përfundoi brenda fateve të parashikuara ligjore, pasi është realisht e pamundur që një proces të bëhet për një afat aq të shkurtër sa është ai i përcaktuar në ligj afat 7 ditor. Në përfundim të këtij procesi, nisur dhe nga angazhimi dhe eksperjenca e deri tanishme, gjykojmë se është e nevojshme ndërmarrja e iniciativës ligjore për ndryshimin e dispozitave të ligjit 115-2016 për të bërë të mundur rregullimin e përgjegjësisë institucionale për verifikimin e plotësimit të kushteve ligjore, afateve kohore të realizimit të procesi, cilësinë e përzgjedhjes së kandidatëve, nevojën e mbështetjes financiare të institucionit të avokatit të popullit, si dhe në vlerësimin ton rishikimi disa prej kritereve dhe disa prej karakteristikave të cilat duhet të kenë këto kandidatë. Vlerësojmë se është shumë i nevojshëm me ndryshimin e dispozitave që lidhen me funksionimin e Komisionit të Shoqërisë Civile për përzgjedhjen e antarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe antarëve të Këshillit të Lartë Prokurorisë nga radhët e shoqërisë civile. Vlerësojmë se përfshirja e avokatit të popullit duhet të jetë jo vetëm në fazën e vlerësimit paraprak të dokumentacionit, por dhe si pjesë e këtij komisioni për të siguruar standarde të njëjta për të gjithë antarët që janë pjesë e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Nuk kemi asedhe një mundësi për të garantuar që njëjta procedurë dhe të njëjtat standarde do të aplikohen edhe nga antarët e shoqërisë civile në organizimin e këtij komisioni, edhe në pjesëmarrjen e këtij komisioni, edhe për
të cilat janë të trajtuara dhe të hartuara apo të ndjekura nga ana e komisioneve ad hoc për antarët e tjerë. Pra rezultojnë që disa antarë zgjidhen me procedura më të thelluara, disa antarë zgjidhen me procedura më pak të thelluara. Pra kjo është një nga ato problematika që ne e konsiderojmë shumë problematika. Më tej vlerësojmë se duhet rregulluar edhe procesi pas përfundimit të kësaj faze, e si vendimarrja administrative e cila i nënshtrohet edhe hetimit gjyqësor, me procesin që ndodh në kuvend në mënyrë të veçantë me përjashtimet e mëtejshme. Ajo që ne kemi verifikuar fatkeqësisht në këtë rast është se ka pasur institucione shtetërore të cilat kanë dërguar përgjigje të ndryshme komisionit ton dhe përgjime të ndryshme në sekretarin e kuvendit, dhe unë besoj se për këtë do duhet që të ketë një vlerësim të rëndësishëm nga ky kuvend pikërisht, se ky proces është një proces i cili vërtet kryhet nga disa grupe dhe institucione, por në fakt fundor në fund është kuvendi ai i cili merr produktin dhe për këtë produkti duhet të jetë më i miri. Avokati popullit vlerëson se është shumë e rëndësishme që procesi të jetë një proces të siguroj, pa gjithë të përpjekje duhet të sigurojnë për zgjedhjen e më të mirëve në drejtimin e këtyre institucioneve. Dhe nuk na duket se zgjedhja me gogla përbën një proces të bazuar mbi merit. Pra gjithë ai proces që ne që bëjnë gjithë këta persona, që ne kemi filluar procesin që në korrik të vitit të kaluar dhe po vazhdojmë për rreth një vit për të përpjekur për të përcaktuar më të mirët, më të zotët për të rënditur, për të vlerësuar edhe kriteret e tyre dhe aftësitë e tyre, të përfundoj në gogla. Në një shoqëri demokratike dhe të drejtë, respektimi dhe zbatimi i rekomandimeve të avokatit të popullit është dëshmi e përkushtimit ndaj mbrojtjes të drejtave të njerëzit dhe mirëqenies qytetarëve, që është e duhet të jetë qëllimi i të gjitha pushteteve. Ne kemi vetëm fuqi rekomanduese. Në të gjitha rastet, avokati i popullit përcakton standardin, ka komoditetin që të përqafoj standardin më të mirë të zbatimit të drejtave të njeriut, dhe është vetëm fuqia e argumentit dhe seriozitetit të punës së vet që i jep atë minimum forcë detyruese që ka nga ana e autoriteteve shtetërore. Dhe për këtë arsye unë besoj se është detyra jonë për ta bërë punën shumë herë më mirë dhe me cilësi shumë herë më të lartë që të kemi sa më pak përgjigje negative nga ana e organeve shtetërore. Vlerësoj se standardi që kërkohet nga Këshilli i Evropës në bazë të rezolutës, në bazë të rekomandimit të Këshillit të Evropës, që në rastet e përgjigjeve negative apo mosbatimit të rekomandimeve të institucioneve të pavarura të jepen përgjigje të arsyetuara, duhet të jetë një qasje dhe një pjesë apo temi kuvendi duhet marrë nismën për të ndryshuar ligjin në mënyrë që ta çojë atë në përputhje me kërkesat e Këshillit të Evropës për Shqipërinë. Për të punuar në mënyrë efektive për drejtat e njeriut, është e rëndësishme të përdorim si zemrën, ashtu edhe mendjen. Zemra na jep motivimin dhe empatinë e nevojshme për të luftuar për drejtësi, ndërsa mendja na jep mjetet dhe strategjitë për të realizuar këtë luftë në mënyrë efektive dhe të qëndrueshme. Dhe për këtë arsye, si unë, ashtu dhe gjithë stafi i institucionit avokatit popullit, leitmotiv të punës tyre kanë që së pari të bëjnë punën me zemër dhe pastaj sigurisht ta bëjnë edhe atë me mendje. Më falenderoj për vëmendjen. Këto ishin në mënyrë të përmbledhur çështjet kryesore që unë do doja të adresoja tek ju përpara jush. Jam e hapur për pyetje. Kemi marrë në fakt jo pak pyetje, rreth 45 pyetje, por raporti është shumë i plot, është analitik, ne shkruajmë pak gjatë, por më mirë ta keni informacionin aty se sa të mbetet një çështje e pa trajtuar. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, avokate, ju lutem mund zini vendin tuaj në lozhë, ndërkohë që lexohet projekti rezoluta. Fjalën e ka zoti Sajmira.